Po e heq një masë se kam dy. Po një do të mbaj se kam frikë. Po bëhem trim sot. I nderuar zoti kryeministri, ministër Klosi, kryetari e bashkisë, të nderuar kolegë sipërmarrës të qytetit Durrësit. Jemi të nderuar që jemi sot në këtë takim me kryeministrin Rama, ku diskutohet projektet e së ardhmes për në fushën e turizmit. Duhet të them që në fillim që edhe si sipërmarrës që kam investuar në qytetin e Durrësit, edhe si një njeri që kam investuar në marrëdhëniet e mia me sipërmarrjen, me biznesin, kemi bërë dhe avokatin e tyre, kemi ngritur probleme, shqetësime, disa i kemi realizuar, disa jo. Do të them që gjatyre të të viteve të qeverisë kryeministrit Rama, të mazhorancës, biznesi, përgjithsisht, por turizmi, në njërë të veçantë është ndjerë mirë. Sepse ne kemi parë dhe kemi lexuar nga afër, edhe kjo nuk është një kompliment elektoral, po është një realitet. Në qovë se qeveria, kësaj mazhorancë, qeveria Rama, do mbajtë mëndë si pas këndvështrimit tim, si pas pikpamjesime, do mbahet mend një për fokusin e veçantë që i dha sektorit turizmit. E dyta, do mbahet mend për fokusin e veçantë që i dha arsimit dhe formimit profesional. Dhe së treti, po e fuz dhe këta nuk i kisha ndërmend ta thoshja, betejën që kemi bërë kundër informalitetit në ekonomi. Kanë qenë tre rrugë shumë të rëndësishme, tre projekte shumë të rëndësishme, cilat e kanë fuqizuar sipërmarrjen private në këto 8 vite. Unë kam investuar në Durrës, por nuk kam investuar në fillimet e mia me dëshirë këtu, me thënë drejtën. Hoteli që unë kam këtu në Durrës ka moshën e dy mandateve të qeverisë socialiste, në 2013-ën, por kur ndërtuam një kompleks i shumë miq të mi këtu, që tashmë po zgjerohen sepse ja kanë par hiring kësaj pune, e kanë bërë nga fakti që nuk kam pas projekte të qarta, kur kanë investuar një kompleks ndërtimor, kishte atëre etje për të blerë shtëpi këtu në Durrës dhe nuk dini çfarë të bënin atë godinën kryesore që ishte afër detit. Unë për shembull vetë mendoja njëherë ta bëja spital, pastaj thashë ta bëj një azile për plejt, sepse nuk besoja kurrë që ta bëja hotel dhe të shihej hajrin, po a them me shumë sinqeritet. Por ndodhi e kundërta. Domethënë, investuam në hoteleri, sepse ishte buzdetit, më bënim tani spital, me gjithë se ka dhe spital e buzdetit. Por besuam të kjo gjë, besuam dhe këti besimi që i pati sipërmarrje private, për investuar në sektorin e turizmit, ne kemi parë një qeveri që e ka ndjekur. Nuk e sesh për para nesh, nga pikpamja e mentalitetit, por na ka ndjekur në mënyrë shumë korrekte, me nuk po zgjatëm, me infrastrukturë turistike, me përmisim të sistemit të taksave, tatimeve, të kontroleve, kujdeun e tjera tjera. Ne e vlerësojmë këtë gjë, sinqerisht, unë personalisht e vlerësoj, sepse jam ndjerë i ndihmuar në sektorin e turizmit. Të vëshoja 6%, disa investimet të tjera, që disa ato politikat që ka bërë, dhe këtu duhet falenderoj vërtet edhe Klosin, që ka qenë një ministër shumë afër sipërmarrjes, shumë afër nesh. Edhe në kohën e pandemisë, edhe në kohën e tërmetit. Sigurisht, a mund të bëhet më shumë në këtë sektor, pa diskutimi, tha kryeministri Rama, ne mbështesim çdo lloj projekti, çdo lloj investimi që bëhet në qytetin e Durrësit. Si kundër e tha kryeministri, ky investimi që mendohet të bëhet nga kjo kompani arabe, unë e kam djegur në televizor këtë sipërmarrësin, unë e kuptova shumë mirë, që ti do t'i kishë bërë në gjilpër ati, që a i sepse e tha troqë, që kryeministri ju është një ambicios i papartë dhe gati e tha që po më bia i këtu në Shqipëri. Dhe kjo është një merit, është një gjë shumë e mirë, që në mënyrën se si ne propagandojmë turizmin në Shqipëri, thithim investitor të huaj për të përmisuar dhe rehabilituar qytetin e Durrësit. Ajo që dohet kërkoja, sigurisht nuk është tani, mundet për shëmull që të vëshëja 6%, që një projekt shumë i mirë, unë besoj që ka ndikuar dhe në luft në kundër informalitetit. Nuk e di shifrat, kërë ministri tha, unë me thënë drejtë nuk kam shifra, por e perceptoj që biznesi, sa më të urtë të tiket taksat, aqë më shumë të deklaron të ardhurat në bugjetin e shtetit.
sepse ne po shkojmë drejt rrugës së formalizimit, drejt kësaj rruge. Pra e para ndoshta shikohet që përveç akomodimit edhe shërbimet e tjera për një grup hotelesh që shteti ka parë që i deklaron 100% akomodimin, mund të bëjë edhe shërbimet e tjera, siç janë restorantet, baret, se në ngatrojnë, nuk kemi mundësi edhe ti na përzihet ndonjëherë fatosi ku diun Edi e di më mirë këtë gjë se janë më afër hoteleve të tyre. E dyta, ne presim një sezon më të mirë, siç e thatë dhe ju, dhe ne shpresojmë vërtet. Sepse bota po vaksinohet, po dhe Shqipëria po vaksinohet. Me thënë drejtë, vaksinat e keni bërë shumë mirë, e keni ndjekur shumë mirë edhe pandemin, edhe rindërtimin, edhe tërmetin. Ajo që unë do të propozoja është në rast se ne do të bëjmë një ofertë më të mirë këtë vit, meqense po vijnë këto vaksinat. Unë mendoj që oferta më e mirë do të ishte t'u themi turistëve tuaj, tashmë do të keni në hotelet shqiptare të gjithë personelin të vaksinuar. Është një ofertë shumë e mirë. Kështu që gradualisht le të mendohet të vaksinohen edhe kamarierët, edhe kuzhinierët tanë, edhe njerëzit që shërbejnë në hotel, se nëse vijnë turistë huaj të vaksinuar nga Izraeli dhe ne i kemi të pavaksinuar, kjo nuk ngjit shumë si ofertë turistike. Sigurisht nuk themi që këta të kenë prioritet, por mund të shikohet, meqense po vijnë me shumicë tani vaksinat. Mbase mendohet edhe për sipërmarrësit që janë mbi 65 vjeç. Më tha një sipërmarrës sinqerisht, nuk po e them emrin për shkak të më tha një miku im në spital, hajde të regjistroj roje në spitalit të bësh vaksinën, më tha, se ke shans ta bësh, po vetëm se vitet turp, tha, gjithë këtë biznesmen të regjistrohesh si roje jo i një spitali. Domethënë mund të mendohet edhe për sipërmarrësit. Shiko, po vdiqë njëri larg qoftë, vdes ai njëri dhe nuk vdes gjë tjetër. Po vdiqin sipërmarrës, vdes sipërmarrja e tij. Hotel Flower për shembull është një hotel shumë i njohur, Durrës vdiq ai presidenti i saj, një 62 vjeçar, një burr shumë i nderuar. Kishte investuar me shumë pasion për një vaksinë vdiq, se po kishte bërë vaksinën sepse kishte vdekur. Ndoshta nuk është temë debati kjo gjë, por ideja ime është që oferta turistike e këtij viti shoqërohet edhe me ofertë shëndetësore, me kartel shëndetësore. E mbylla fjalimin tim se zgjata shumë.